sot, rreth orës 10:30, është gjendur i vdekur në rrugën Myslim Keta në Tiranë, pranë urës së gjyrosit, shtetasi i identifikuar si Dritan Ramazan Bekteshi, 25 vjeç, banues në Tiranë, i cili u gjend në afërsitë të Bregut të Lumit në një zonë e cila shërbente për hedhjen dhe grumbullimin e mbeturinave dhe inerteve. Nga veprimet e kryera rezultoi se vdekja e 25 vjeçarit ka ardhur si pasojë e disa goditjeve të marra me sende të forta, prerës të çpues në pjesën e kokës. Fal veprimeve profesionale hetimore, mundsuan brenda një kohe tepër të shpejtë dhe rreth 10 orë pas ndodhjes së krimit, identifikimin dhe lokalizimin e vendodhjes së autorit të dyshuar të vrasjes së shtetasit Dritan Bekteshi. Autori i dyshuar i kësaj vrasje rezulton të jetë shtetasi Gentian Bajram Manushaj, 25 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë. U mundsua kapja e tij në afërsi të 9 katçeve në Tiranë, i fshehur në një parkind pranë një objekti. Paraprakisht, dyshohet se motivi kryesor i kësaj ngjarje të rëndë është për motive të dobta, pasi viktima dhe autori janë konfliktuar rreth 2 ditë më parë për posedimin e një aparati celular nga ana e viktimës.